Pas rrëzimit të vendimit nga Gjykata Administrative e Apelit Tiranë, Këshilli Kombëtar i Rregullimit të Territorit ka miratuar kërkesën e Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit për zgjerimin e parkut kombëtar të Tomorrit me 1380 hektar që synon mbrojtjen e biodiversitetit në zonë. Ministri Blendi Klosi tha se kundër vendimit për mbrojtjen e malit janë vetëm 10 firmat gurore që ushtrojnë aktivitetin e paligjshëm në Tomorr, të cilat do të kalojnë në filtër. Për hir të vërtetës, çdo 10 ato biznese që kanë aktivitet në malin e Tomorrit janë gjitha në shkelje të lejeve dhe praktikave administrative të shtetit shqiptar. Sot ato janë gjitha me leje mjedisit të revokuar dhe shumë shpejt do të kalojnë në një skaner nga gjithë institucionet administrative cilat kanë lidhje me aktivitetin e këtyre gurore. Zgjerimi i parkut kombëtar të Tomorrit sipas ministrit Klosi do të sigurojë mbrojtje edhe për basenin ujor të Bogovës. Cilësia e ujit për të tre bashkitë, e Beratit, Skraparit dhe e Poliçanit rrezikohet nga vëmendaria e mëtejshme shkatrimit malit Tomorrit, pasi sistemi i gjithë zonës që po dëmtohet është sistemi filtër për gjithë basenin ujor të zonës Bogovës. Në vitin 2012, qeveria Berisha e shpalli malin e Tomorrit zonë të mbrojtur, duke lënë jashtë një pjesë të zonës. Parku i Tomorrit, i cili përmbledh një nga vlerat më të mëdha të biodiversitetit dhe natyrës në vend, me një numër të konsiderueshëm specie që rriten vetëm në atë zonë, ka një sipërfaqe prej 24.000 hektarë.